تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، gjithë lavdia i takon Allahut, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej ti kërkojmë ndihmë dhe prej ti kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Atëj, o Zoti ynë, i je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë posa asaj që na ke mësuar ti, me të vërtetë ti je gjithdituri i urti. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na e mëso atë që na bën dobi dhe na e shto diturinë. Mëtej, vazhdojmë të libri e sharia të imamit Ebu Bekër Muhammed ibn al-Husein al-Ajurri, i vdekur në vitin 160, si pas hijrejt 160, më falni. Allahu e mëshiroft dhe e falt atë, në falt neve dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit. Jemi në temën për vërtetimin e besimit të sakt të ehlusunetit, se besimtarët të shohin Allahun në ditën e gjykimit, dhe do të shohin Allahun në ahiret. Kemi përmendur disa prej argumenteve, dhe kemi treguar se hadithe, pra disa prej ajeteve dhe shpjegimi tyre si pas sunetit dhe si pas fjalve të sahabeve, dhe kemi përmendur disa prej haditheve duke treguar se hadithet në këtë temë janë mutawatira, të transmituara me zinxhire të shumta. Dhe në vazhdim, autori, Allahu mëshiroft, përmend edhe disa hadithe, dhe një prej tyre thotë për pemën Tuba, që është në Xhennet. Thot autori Muhammed ibn al-Husein al-Ajurri, rahimahullah, Allahu i lartësuar ka përmendur se çka ka përgatitur për besimtarët, do të thonë çfarë nderimi dhe çfarë dhuntish në Xhennet për besimtarët, e ka përmendur në shumë vende të librit të tij madhështor, dhe ka treguar përmes gojës së të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, pra në hadithe të shumta. Dhe një prej dhuntive ose nderimeve që Allahu ja jep banorëve të xhenetit, besimtarëve të pastër, është se ka thënë Allahu: "Alladhina amanu wa amilu s-salihati, tuba lahum wa husnu ma'ab." Më thënë ata që kanë besuar dhe kanë bërë veprat mira, atyre u takon tuba dhe përfundimi i mirë. Dhe thot autori, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka sqaruar këtë pemën tuba dhe ka treguar se është diçka që ka përgatitur Allahu për t'i nderuar besimtarët, dhe si Allahu i nderon besimtarët që ata ta vizitojnë Allahun, dhe gjithashtu, pra, dhe më thënë, kure vizitojnë Allahun, Allahu u shfaqet atyre, dhe ata e shohin Allahun, dhe Allahu i shikon ata, Allahu u flet atyre dhe ata i flasin Allahut,
dhe gjithashtu Allahu u jep selam besimtarve dhe u ashton mirësitë e tij edhe më shumë. Dhe kjo u përmend në disa hadithe, thot autori, pra e përmend, do ta përmend këtu prapë që të kënaqen sytë dhe zemrat e besimtarve dhe të nxehen sytë e mohuesve dhe për Allahu të kërkojmë suksesit. Ka përmendur këtu disa hadithe, disa janë, du më thënë, hadithet mira, por shumica që i ka përmendur tani të shëtutje janë hadithet dobta. Për shembul, një për e tyre është ky hadith që ka transmituar nga Ebu Said el-Khudri, ku thotë se i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, pra e ka pyetur një njeri ka thënë të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, tuba liman ra'aka wa amana bik. Do të thonë lum për ta ose tuba i takon atij që të ka parë dhe ka besuar të ka parë dhe të ka besuar. Dhe thot se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lum për atë që më ka parë dhe më ka besuar, pastaj lum për atë, lum për atë, lum për atë që ka besuar dhe nuk më ka parë. Edhe thot se ka thënë njëri, oj dërguari Allahut, çka është tuba? Ka thënë një pemë në xhennet që është e madhe sa me udhëtu 100 vjet. Dhe rrobat e banorëve të xhenetit dalin prej kurorës së asaj peme. Pra ky është hadithi dobët në zinxhirin e tij, është Darraj Abu Samh, dhe kam thënë dietar të hadithit se kur transmeton nga Abu al-Haytham, pra këto transmetime janë të dobëta. Dhe kjo është me rëndësi të kuptohet. Ka disa prej haditheve që nënkuptojnë mbi vlerësimin e njerëzve që vinë më vonë në krahasim me sahabët. Gjitha këta hadithe janë të dobta. Pra, sahabët janë që i ka lëvdu Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, dhe po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka lëvdu në shumë hadithe, dhe se cili hadith që e ka kuptimin, që t'jepë, dhe më thënë, të kuptohet se dikush që vjen pas sahabeve është me i vlefshëm, janë hadithet dobta. Edhe, sidomos hadithi i njohur, që është që ai cili kapet për fen e Allahut në kohën e fundit të botës, më thënë ka shpërblimin sa 50 veta. Dhe deri këtu është hadithi i sakt, si pas transmitimeve, por pjesa ku thuhet se kanë pyetur 50 prej tyre apo prej neve, dhe ka thënë 50 prej jush, prej juve, kjo pjesë është e dobët, siç ka shpjegu në detaje Sheikh Rabia dhe dietarë të tjerë, Allahu i ruajt dhe i mëshiroft ata që kanë vdekur. Gjithashtu, hadithi tjetër, që është përmendur këtu, është i dobët, ku thotë se është përmendur transmetohet nga Abdullah ibn Umar se është përmendur para profetit sallallahu alaihi wasallam tuba dhe ka thënë Abu Bekër atë ka arritur do të thonë dituri se çka është tuba, ka thënë Allahu dhe i dërguar i tij e din më së miri. Dhe i ka thënë tuba është një pemë në xhenet që gjatësinë e saj nuk e di askush përveç Allahut. Në hijen e saj udhëton kalorësi i shpejt, në ndegët e saj 70 vjeçta, do të thonë siç përmendet, pra 70 vjet. Dhe gjethet e saj janë stolit e arit, në të ndalen shpez që janë sa devet të mëdha. Dhe ka thënë Ebu Bekr Siddiq, radhiyallahu anhu, se a janë ato shpez të buta ose shpez të këndshme, o i dërguar e Allahut, dhe ka thënë, ato janë
ushqimi më i këndshëm që i ha dikush, dhe ti do të jesh prej atyre që do ti hash o Ebu Bekr. Edhe ky hadith është, të më thënë ka në zinxhirin e tij ka dobësi. Thot këtu Sheikh Rabia, hafidhahullah, se në zinxhirin e tij është Zura ibn Ibrahim ad-Dimashqi, dhe për ta ka thënë Imam Dhahabi se është, nuk është i fuqishëm në transmetim. Do të thënë Imam Dhahabi ka thënë, për të ka thënë Ebu Hatim Ar-Razi, lejse bil kawi, pra nuk është i fuqishëm. Të më thënë, vlerësimi i hadithit, të djetarët e hadithit, është duke i vlerësuar transmituesit, që të kuptojmë se njërës të bidatit fusin dyshime, edhe thonë se këta selefit, kur nuk ju pëlqende një hadith e bëhen daif, edhe mendja tyne thotë se në sfidojnë me disa hadithe, edhe thonë se tash do të bëjnë daif këta selefit ose rëbjofësat, por kjo nuk është e vërtet. Dhe më thënë, hadithi që është vërtetuar me zinxhir të sakt, si pas regullave që i kanë vendosur, djetarët e hadithi, imamat e umetit në hadith, pra nuk është se cili që thotë, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem dhe mbaroi. Thotë, me do e mos të verifikohet, se e ka thënë me të vërtet pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Dhe kur të verifikohet, atëherë shikohet komentimi i tij, sipas asaj që e kanë kuptuar sahabët edhe selefi, nuk ka pra sipas epsheve të njerëzve. Pikrisht ky është kuptimi i menhexhit selefi, do të thënë se Kurani është i ruajtur dhe i saktë. Teksti i Kuranit, më thënë ajetet, nuk ka dyshim në to. Kuptimi i Kuranit gjithashtu është i ruajtur me hadithet sakta të transmituara nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe fjalët sakta prej sahabeve dhe tabinve, nxënësve të sahabeve. Edhe hadithi gjithashtu, hadithe ka që janë futur në tekstet e haditheve edhe tekstet pasakta, mirë po ato i kanë shoshitur dietartë. Djetarët e hershëm, më thënë se cilin hadith, një nga një e kanë tregu se çfarë shkallë ka për se cilin prej transmituesve, është tregu shkallë e fuqisë në transmitim, qoftë në aspektin e besueshmërisë ose në aspektin e përpikmërisë në transmitim. Më thënë, transmituesi duhet t'i ketë me dojë mos dy kushte, u zgjerum pak në shkencën e hadithit. Pra një transmetues që tjetë i pranueshëm, ose i besueshëm, duhet të ketë besnikëri, dhe më thënë fetari, edhe fetari të shëndosh, moral të shëndosh, besnikëri, dhe më thënë në të folur, dhe duhet të ketë përpikmëri në transmetim, që ufta jam memorje e fuqishme, ose saktësi në shkrim, se dikush prej dietarve është bazu, pra dikush prej transmituesve, është bazu në libra. Nuk i kam bajt për mendës, po ato që i ka dëgju, i ka shkru. Pastaj i ka transmitu prej librave që i ka shkruar. Kam dovë që i kanë humbur librat, për shembull, ose kur ka shku në një vend tjetër, nuk i ka pas me vete librave, ka transmitu pa qenë i sigurt në memorien e ti, edhe ato hadithe bëhen dobëta. E kështu me radhë, më thënë, shkenca hadithit është precize, dhe eksakte, më shumë se këto shkenca eksakte, cilat ju thonë, më thënë, më precize se regullat e matematikës e të tjera, dhëtë nuk është, nuk mund të hynë aty njerëz me epshe, edhe të ato lovitin shkencën e hadithit, më thënë, është me precizitet. Prandaj, më thënë, është me rëndësi të kuptohet, edhe besoj që është e dobishme për diturinë edhe për kuptimin e fejs, që të përmendim edhe hadithet dopta. Dë njërë ato hadithet dopta ka mundësi që në përshtaten për të vërtetu diçka. Mirë po, kur janë dopta, nuk janë veshim të dërguarit Allahut, sallallahu aleyhi wasallam. Edhe të adim se kur themi hadithi dopt, ose hadith munker, ose hadith me truk, ose me udu, e kështu me radh, me këdhub, më thënë shkallë matulta e matulta, ato janë të vlerësuara si pas regullave të përpikta, nuk është, dhe më thënë, si pas epsheve të njerëzve. Kështu që, kur thot një djetari hadithit,
se ky hadith është i dobët, edhe aq më shumë nëse kemi kuptim për shkencën e hadithit dhe e shohim shkakun pse është shpallë i dobët ose disa prej shkaqeve, atëherë bindja është e paluhatshme. Edhe kur themi për një hadith se sahih, për shkak të rregullave të përpikta që janë përcjell në vlerësimin e hadithit si sahih ose hasan, gjithashtu atëherë s'kemi dyshim se ai hadith është i transmetuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me besueshmëri dhe precizitet. Edhe atëherë themi ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu. Edhe atëherë ai hadith sjell dituri bindëse. Nuk kemi dyshim në të. Por kur hadithi është me zinxhir të shumt, do të thënë me zinxhir të shumt që janë sahiha, ka mundësi ndër një prej zinxhirëve të ketë dobësi, mirëpo aq është shumë numri i madh që nuk mund dikush dyshoj se gjithë këta njerëz janë bashkuar që ta formulojnë një gënjeshtër, ose gjithë këta njerëz e kanë bërë të njëjtin gabim, do të thënë transmetim, nuk është e mundur. Kështu që këtë hadith i thuhet mutawatir. Atëherë, transmetimi atë i hadithi është me zinxhir mutawatir, siç është transmetu Kurani me zinxhire mutawatira, shumë të, për cilat nuk mbetet asnjë dyshim. Do thotë kjo është vetëm sqarim ansor, do të thonë, për ta kuptuar kur themi se hadithi është i dobët ose është i sakt. Ktu kuptohet se autori i ka sjellë këtë hadithe për ta vërtetuar këtë temë, që është prej bazave të besimit e ehlisunetit, se besimtarët e shohin Allahun ditën e gjykimit. Mirpo, kjo nuk na bën prapë po e përsëris, nuk na bën ne ta pranojmë secilin hadith që është këtu, sepse disa prej tyre janë edhe të dobta. Siç është edhe ky hadithin vijim, që është shumë i gjatë, këtu merr dy faqe e gjysëm, do ta lexoj vetëm fillimin që ta kemi parasysh se është hadith i dobët. Dhe dobësia e këtij hadithi është dobësi shumë e madhe. Që transmetohet nga Muhammed ibn al-Husein. Do më thënë, është Muhammed, ose si thot, pra transmetohet Muhammed ibn Ali ibn al-Husein, ibn Fatima. Do më thënë, është nipi, apo stërnipi si bje i Husejnit, radhiallahu anhu. Thot se ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, pra më njëherë besoj që e vëreni se është hadith që ka ndërprerje. Do të thënë ky transmetues nuk e ka taku pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Po ashtu edhe Muhammed ibn al-Husein, djali i Husejnit, nuk e ka taku pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Pra këtu thot se në xhenet është një pemë që quhet Tuba. Nëse udhton kalorësi i shpejt, do të udhtoj në hijen e saj 100 vjet dhe nuk do ta kaloj. Do të thënë nga një ranë e hijes, nëse vrapon 100 vjet me kalin më të shpejt, nuk e arrin, do të thënë, fundin tjetër. Ka thënë pra lulet e saj janë si kopshte të verdha, kurora e asaj peme është me mëndafsh dhe kadife, frutat e saj janë, si thënë, stoli, dhe më thënë, si halka ose bilizyk, dhe më thënë, të arit, lëngu që e lëshon është zëngjebil dhe mjalt, dheu është margaritar ose si thonë diamanta të kuq, do thotë rubin dhe diamanta të jeshil ose guraleca që janë rreth. Pastaj dheu është misk dhe amber dhe kafur i bardh. Bari poshtë saj është zaferan i ndritshëm. E kështu me radhë, më thonë, janë përshkrime që janë dhe njëherë dhe pra brenda këti hadithi ka disa teprime që nuk gjinden në hadithet sahia, për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Pra ky hadith është i dobët, është në zinxhirin e tij Idris ibn Sinan as-Sanani, edhe ai është transmetues i dobët, ka thënë Hafidh ibn Hajar,
dhe ka thënë Dara Kutni që është me truk, dhe më thënë transmituesi braktisur, që nuk i merën ati hadithet e kështu me radhë, dhe më thënë që të regonë se ka mundësi më dhe kjo tjetë transmitim prej israeliateve dhe jo prej haditheve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Mirë po për pemën tuba, ka hadithe sahiha, dhe më thënë që janë të sakta, si që është hadithi që transmeton Bukhariu nga Anas ibn Malik, radiallahu anhu, thot se ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam, inna fil gjennet i shajaraten, jesiru rakibu fi dhilli ha mi e te amin, la jaktauha. Dhe më thonë, në gjennet ka një pëjmë, në të cilën kalorësi vrapon, një, dhe më thonë, në hije në të cilës, kalorësi vrapon 100 vjetë dhe nuk e kalon, nuk e te kalon. Po ashtu është transmetuar nga Ebu Hurejra, që është gjithashtu në Sahihun e Buhariut, thotë se profeti sallallahu alejhi vesellem ka thënë inna fil jannati la shajaratan yasiru ar-rakibu fi dhilliha mi'ata sana. Pra në xhenet ka një pemë në hijen e të cilit vrapon kalorësi 100 vjet. Waqra'u in shi'tum wa dhillin mamdud. Ka thënë lexojeni ajetin nëse doni, që është në surën Waqi'a, wa dhillin mamdud, do të thonë hije të zgjatura ose të zgjeruara. Do thotë hije të pemëve të xhenetit. Gjithashtu transmetohet në Sahihun e Muslimit nga Ebu Hurejra radhiyallahu anhu dhe nga Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu dhe nga Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, që kanë thënë se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në xhenet ka një pemë në cilën kalorësi i shpejt, i fuqishëm, i përgatitur, dhe më thënë, kjo është mudhëmër, kali që e kanë përgatitur për gara, dhe më thënë është një përgatitje që e kanë bërë kuajve, arabët edhe akome përdorin, që e kanë një farë trajtimi i kalit që e bën të hollohet, dhe më thënë edhe të hiqet yndyra e kështë më radhë, një lloj diete dhe trajtimi që ja bëjnë kuajve për para garave, që ta humbin gjithë dhjamin, edhe bëjnë më të lehtë dhe më të shpejtë. Pra, kjo është mudammar, ka thënë, pra në këtë hadith, në xhenet ka një pemë, që kalorësi me kalë të shpejtë dhe mudammar, më thënë përgatitur për vrapim, që është i shpejt, vrapon 100 vjetë dhe nuk e kalon atë hije. Më thënë, këto, gjitha këto hadithe janë shumë sahiha, më thënë të fuqishme me senede të fort dhe që janë transmituar në Bukhari dhe Muslim. Kjo pjesë, prandaj themi, kjo pjesë e hadithit, për cilin themi se është i dopt, kjo pjesë është sahi, dhe më thënë se kjo pjesë është vërtetuar në transmitim sahi, kurse pjesa tjetër është e dopt. Edhe nuk ka dyshim se në xhenet ka mirësi dhe dhunti të cilat syri nuk i ka pa, veshi nuk ka dëgju, dhe nuk i kanë shku ndërmend ndonjë njeriu. Asnjëherë nuk i ka shku mendjes së njeriut për ato bukuri dhe dhunti në xhenet. Si ka thënë Allahu i lartësuar në surën Sajde, fela ta'lemu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, do të thonë asnjë njeri nuk e di se çfarë knatësish janë fshehur për ta në xhenet, gjeza e mbi ma kanu i amelun, dhe më thënë si shpërblim për atë që kanë vepruar ata. Në regull, në vazhdim, thot autori, rahimahullah, pra thot Muhammed ibn al-Husein al-Ajurri, rahimahullah, të gjitha këto transmitime, pra të kemi parasysh, ne i lexuam edhe në mësime tjera, disa për të, jo vetëm këto tani që i lexuam, thot e vërtetojnë njëri tjetrin. Më thënë thamë se disë, shumica e haditheve që u përmendën janë sahiha, po disa për tyre janë të dopta, nuk vërtetohen me ato tjera që janë sahiha, dhe thot janë në pajtim me kuptimin e dukshëm të Kuranit. Dhe kjo u asqaron besimtarve se do të shohin Allahun, prandaj besimi në këtë çështje është obligim. Dhe kush beson se besimtarët do ta shohin Allahun,
ai e ka qëlluar të mirën me lejnë Allahot, në dunja dhe akiret. Kurse kush e përgjënjështron, kush i përgjënjështron gjitha këto argumente që i përmendëm, dhe pretendon se Allahu nuk do të shihet në akiret, ai ka mohu, ka bë kufër. Dhe më thënë, duke e pa kuptimin e dukshëm të ajeteve, edhe hadithet shumë të sahiha, mutawatira, dhe i mohon gjitha këto, dhe më thënë, e ka mohu të vërtetën. Dhe kush e mohon këta, thot, ai mohon shumë gjëra, që e ka obligim të besoj, dhe ne do t'i sqarojmë të gjitha që i mohojnë këta xhehmit, pra kemi pasi për çështjen e kaderit, për çështje tjera, dhe tjera që sqarohen në këtë libër, dhe thot do të shkruaj një libër të veçantë, inshallah, do të thënë ky është premtimi i autorit për libër tjetër, për sqarimet e devijimeve të xhehmive. Thot nëse dikush prej atyre që i ka deviju shejtani, dhe ata mbeten në devijim gjithmonë, që pretendojnë se nuk do të shihet Allahu në ditën e gjykimit ose në ahiret, argumentojnë me ajetin, ku ka thënë Allahu, la ju drikuhul ebsar, wa hua ju drikul ebsar, wa hua latiful khabir. Dhe më thënë Allahu nuk e përfshi, pra përkthimi i sakt, la ju drikuhul ebsar, Allahu nuk e përfshin shikimet, më thënë shikimet e krijesave nuk mund ta kaplojnë Allahun, kurse Allahu i përfshin gjitha shikimet dhe ai është i gjithdituri për çdo imci. Dhe thot kush e sjell kët ajet dhe mohon shikimin e Allahut në ahiret, duke i dhënë komentim të gabuar këtij ajeti, i thuhet atij, o ignorant, Allahu i cili e ka zbritur kët ajet, ose më falni, ai të cilit i ka Allahu ja ka zbritur këtë ajet, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai të cilin Allahu e ka bërë argument për krijesat e tij dhe e ka urdhëruar që të sqaroj, ta sqaroj atë që i zbret prej Allahut, që është shpallja e tij, ai më së miri e di komentimin e shpalljes. Do të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ardhur Kurani. Dhe Allahu e ka bërë argument pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra kur ti pyes ditën e gjykimit, si jeni përgjigjur pejgamberve, secili popull e pyet, a jeni përgjigj pejgamberit? Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që i ka ardhur Kurani, ai kuptohet se e di shpjegimin e secilit ajet më mirë se sa çdo kush tjetër, dhe sidomos më mirë se xhehmit, domethënë. Pra Allahu ja ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë ajet. La tu drikul absar. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë innakum satarawna rabbakum, do të thënë ju do ta shihni Zotin tuaj siç e shihni hanën, do të thënë hadithe të shumta. Atëherë ne e pranojmë shpjegimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e pranojmë përgëzimin që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Zoti jon do të na nderojë, do të thënë varësisht prej veprave, i nderon besimtarët që ua mundson ta shohin atë subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu kët shpjegim dhe kët komentim e kanë përcjellë sahabët dhe pas tyre tabiinët, do të thënë, kanë qenë në kët akide. Dhe ajetet që janë wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, do të thënë atë ditë do të ketë fytyra të shndritura që janë duke shikuar Zotin e tyre, sahabët dhe tabiind, do të thënë duke marrë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë marrë sahabët dhe e kanë komentuar në këtë mënyrë dhe tabiind e kanë komentuar në këtë mënyrë se është për qëllim besimtar që do ta shohin fytyrën e Allahut. Kurse ajetin la tu drikuhul ebsar, wa huwa yudrikul ebsar, ata gjithashtu e kanë ditur më mirë se çka do thotë. Pra Allahu nuk e përfshin ose nuk e përmbledhin shikimet. Çka do thotë kjo? Pak më vonë do ta shpjegojmë. Kurse sahabët dhe tabiin do thotë gjithashtu kanë qenë të njëjtit mendim në lidhje me shpjegimin e ajetit
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. دم ثانا تاتا تيلت كان بر مير و تاكون شبرليمي مير ذا ما شوم أوسا شتيم ذا كان ثان برا نباست حديثت كان ثان هذا الصحابة هذا تابين سا شتيمي ose më tepër prej dhuntive të xhenetit është shikimi në fytyrën e Allahut të lartësuar. Prandaj pasuesit e hakut, pasuesve të hakut u ka mjaftu kjo, u ka mjaftu tefsiri i sahabeve dhe tabinëve. Dhe përveç do të thonë haditheve mutawatire të sahiha që janë që tregojnë shikimin e besimtarëve në fytyrën e Allahut, edhe dietarët e kanë pranuar këtë besim në mënyrën më të mirë dhe kështu që i kanë ditur më mirë shpjegimet e ajeteve me të cilat kundërshtojnë xehmit. Domethënë sillin një ajet dhe me atë mundohen të argumentojnë kundër njerëzve të hakut. Dhe ata më së miri ja kanë dhënë, domethënë dietarët e umetit më së miri ja kanë dhënë shpjegimin këtyre ajeteve. Prandaj nëse pyet xehmiu ose mohuesi, të më thani i këti realiteti, çka do thot ky ajet, la të drikuhul ebsar? Thot, i themi se kuptimi është që shikimet nuk mund të kaplojnë Allahun në tërsi. Të më thani, nuk ka mundësi krijesat që të shohin Allahun komplet duke e përfshir atë me shikim. Me gjithë se, besimtarët e shohin Allahun, por nuk e përfshin me shikim Allahun subhanahu wa taala. E shohin dhe nuk kanë dyshim se janë duke pa Allahun. Thot siç thot dhe një njeri, ra'aytu as-sama. Do të thonë, nëse thot dikush e pas qiellin, ai e thot vërtetën se e ka pa qiellin. Mirë, por nuk e ka përfshi gjithë qiellin me shikimin e tij. Dhe po ashtu nëse dikush thot e pas detin, ose nëse themi e pa oqeanin, ai e ka thënë të vërtetën, se e ka pa oqeanin, po a e ka përfshi me shikimin e tij gjithë oqeanin? Asësi. Kështu e kanë komentuar dietarët, do të thonë këtë ajet, nëse je që kupton. Pastaj kanë transmetuar nga Abdullah ibn Abbas, radiallahu anhuma, lidhe me ajetin, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, dhe më thënë se ka thënë që kjo ajet të regon se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka pa Allahun në natën e Isras. Allahun. Mirë, po ky hadith është, dhe më thënë, ky transmitim nga Abdullah ibn Abbas është i dobët, sepse fjalët e sahabeve edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vërtetojnë se Allahu nuk, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka pa Allahun. Dhe ky është besimi i Ahlus Sunnetit, që është besimi i sahabeve. Disa njerëz duan sjellin, njerëz të cilët nuk e duan hakun, njerëz të cilët nuk duan që të sqarohet e vërteta, thonë se dietarët çdo herë kanë pas mendime ndryshme, edhe sahabët kanë pas mendime ndryshme në akide. Dhe kjo nuk është e vërtetë. Thot, mendimet e ndryshme rrëth akides nuk mund t'jen sakta. Thot, akide, dhe me thanë, besim në të fshehtën. Dhe fshehta është, si që nga ka të regua Allahu, nuk ka mundësi të ketë dy realitete, të, për që në të gjeneti, ose dy realitete, se shihet Allahu ose nuk shihet. Dhe të dyja t'jen sakta ose të pranueshme. Pa tjetër se njëra është sakt, njëra është batil. Dhe sahabet nuk ka në asë një qështi që kanë pasi ihtilaf për akide. Nuk ka, kjo është një prej atyre qështjeve që pretendojnë njerës të bidatit se kanë pasi ihtilaf në akide. Më thënë, Abdullah ibn Abbas ka thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pa Allahun, kurse Aisha radhiallahu anha ka thonë nuk e ka pa. Dhe ka thonë kush thot, kush pretendon se i dërguari Allahut e ka pa Allahun, ai ka gënjy. Edhe kjo është e vërteta, se atë që e ka thënë Abdullah ibn Abbas në transmitim sahih, është shikim me zemër, jo shikim me sytë e kokës, me sytë e ballit, por shikim me zemër,
dhe këtë e vërtëzon gjithashtu edhe ajeti, me këdhe bel fuadu me ra'a. Dhe më thënë, zemra nuk e ka përgjënjështrua që e ka pa. Pra, zemra është ajo që e ka pa madhështinë e Allahut. Jo se e ka pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me sytë e tij, Allahun e lartësuar. Dhe kjo është në bazë të argumenteve të shumta se në jetën e kësaj bote nuk ka mundësi askush ta shohë Allahun. Kurse argumentet tregojnë se pas ditës së gjykimit, Allahu do t'i nderojë besimtarët që ta shohin atë. Domethënë kjo është shkurtimisht që ta kuptojmë. Pra në këtë transmetim, fjala Abdullah ibn Abbasit është transmetimi, domethënë pra Abdullah ibn Abbasit është daif. Nuk e ka thënë Abdullah ibn Abbas. Kurse në vazhdim thotë se Ikrime, nxënësi Abdullah ibn Abbasit, kur e kanë pyet për në lidhje me këtë ajet, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Domethënë Allahu nuk e përfshin shikimet. Dhe kanë pyet si thu që mund të shihet Allahu, kurse Allahu ka thënë nuk e përfshin shikimet. Ka thënë Ikrime, që është tabin, domethënë nxënësi Abdullah ibn Abbasit, ka thënë ti, a nuk e sheh qiellin? Ka thënë po. Atëherë ka thënë, a e sheh gjithë qiellin? Ka thënë jo. Domethënë në këtë mënyrë pra e kuptojmë se robi nuk mund të përfshi Allahun me shikim, jo se nuk mund të shoh. Tët ka dalim mes këtyre dy fjalëve. Do thot, pra kjo e përmbledh këtë sqerim. Pastaj më në fund ka transmetu autori edhe një fjal. Thot, haddethena Ebu Abdillah, Muhammed ibn Makhled al-Attar, kale, haddethena Ebu Dawud al-Sijistani, dhe më thonë, me këtë zinxhir, pra autori, transmeton nga mësusi i ti Ebu Abdillah, Muhammed ibn Makhled al-Attar, dhe ai thot, më ka të regu Ebu Dawud al-Sijistani, imam Ebu Dawudi, imam i hadithit, i cili ka qenë nëzën si imam Ahmed ibn Hanbel, dhe ai ka thënë se mi'tu Ahmed ibn Hanbel, pra e kam dëgju Ahmed ibn Hanbelin për një njeri i cili ka thënë një hadith ku ka thënë se Allahu nuk shihet në ahiret, ka thënë Ahmed ibn Hanbel, la'an Allahu man haddatha bi hadha al hadith. Pra Allahu e mallkoftë atë që transmeton këtë hadith. Edhe pastaj ka thënë akhzallahu hadha, në Allah e poshtroft këtë person. Që të regonë se selefi kanë qenë me bindje të paluhatshme për këtë qështje të akides dhe i kanë kundrështu ashpër ata të cilët e kanë mohu këtë pjesë të akides. Dhe më thënë, kjo është fjale fuqishme për të kuptu qëndrimin e selefit në lidhje me këtë qështje. Në vazhdim, ka sjellë Sheikh Rebia një pjesë nga libri i Ibn Qayyimit, që quhet Hadil Arwah ila Biladil Afrah, dhe më thënë thirësi i shpirtrave në vendet e lumëturisë. Dhe thëtë është përshkrim i Gjenetit, me fjalë të fuqishme nga Ibn Qayyim. Dhe këtu ka një temë në këtë libër që fletë për shikimin e besimtarëve që do ta shohin Allahun, dhe kjo është temë gjatë ku ka përmendur Ibn Qayyim rahimahullah argumente të lloj-llojshme. Ato inshallah në mësimet e radhës me ndihmën dhe me suksesin e Allahut të lartësuar dhe që të sqarohet më mirë. Do të thonë kjo çështje në detaje, do ta lexojmë këtë pjesë nga ky libër madhështor. والله أعلم وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً